eksportet shqiptare kanë pasur një rritje gjatë muajit tetor, duke ndihmuar në uljen e mëtejshme të deficitit tregtar të vendit. Sipas Instat, eksportet e mallrave arritën vlerën 30 miliard lek, duke u rritur me 21% në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit 2017. Gjatë 10 muajorit të fundit, vendi ynë ka eksportuar mallra në vlerën afro 262 miliard lek, me një rritje vjetore me 16%. Eksporti i grupit të mineraleve, lëndëve djegëse dhe energjisë u rritën me 37% krahasuar me 10 muajorin e vitit të kaluar. Megjithatë, sipas Instat, grupi që dominon gjithnjë më shumë eksportet shqiptare është ai i tekstileve dhe këpucëve, duke arritur në vlerën 104 miliard lek ose rreth 825 milion euro. Fasonit janë ato që sjellin mbi 40% të eksporteve totale të vendit tonë. Ndryshe nga ritmi i eksporteve, importet kanë një ritëm më të dobët. Krahasuar me 10 muajorin e vitit të kaluar, importet janë rritur me më pak se 3%. Rënja e importeve ka ardhur edhe për shkak të forcimit të lekut kundrejt monedhave të tjera, veçanërisht kundrejt euros.